Hasmëria mes fiseve Lanaj dhe Shkreta e ka zanafillën e saj më 5 qershor të këtij viti, kur pas një konflikti për motive që do të cilësoheshin të dobta mes familjeve Lanaj dhe Shkreta, u qellua për vdekjen 9-vjeçari Indrit Lanaj. Sipas policisë, vrasja e fëmijës ndodhi gjatë një atentati që dy vëllezërit Altin dhe Alban Shkreta i bën xhaxhajt 9-vjeçarit Muharrem Lanajt në fshatin Shpërdhet të Fush Mamurasit. Njëri prej autorëve të krimit të rënd Alban Shkreta u vënë në pranga mbrëmjen e 5 qershorit. Ndërsa rreth një muaj pas vrasjes së 9-vjeçarit u vënë në pranga dhe autori tjetër i ngjarjes Altin Shkreta. Kjo ngjarje e rënd do të pasojë me disa të tjera të tilla. Mëngjesin e 19 korrikut u vra me anëzjarrin në rrugën Hoxha Rrasim në kryeqytet Mark Shkreta rreth 70 vjeç, babai i dy vëllezërve të arrestuar. Policia njoftoi në atë kohë se vrasja kishte ndodhur për hakmarrje dhe akuzoi për vrasjen Jetmir Lanajn, baban e 9-vjeçarit të vrarë. Vetë Jetmir Lanaj në një intervistë telefonike për një report deklaroi se nuk ishte ai autori i krimit dhe se nuk do të qëllonte mbi një plak për të marrë hakun e të birit. Më një gusht, një sasi eksplozive ju vendos banesës së Mark Shkretës në Fush Mamuras. Nga shpërthimi nuk pati të lënduar, pasi shtëpia ka qenë në riparim sipër dhe nuk banonte njerëj. Ndërkaq me 19 shtator Jetmir Lanaj u vënë në pranga në aeroportin e Rinasit në akuzën e armbajtjes pa leje, edhe pse dyshohej si autori vrasjes së Mark Shkretës. Pas disa kohësh ai u la i lirë, pasi një gjë e tillë nuk u provua. Mëngjesin e dieshëm më 4 nëntor, televizioni ha një raport do të përcillte apelin e Nexhmia Shkretës, i cili u drejtua institucioneve shtetërore që të mbrojnë djemtë e saj nga kjo histori hakmarrjeje. Për ironi të fatit, mbrëmjen e dieshme, njëri prej djemve të saj u ekzekutua, ndërsa tjetri është plagosur.